të pagjeturve, ka mungu gjithmonë vullneti i Serbisë për ta bënë një gjë të tillë, ndonse presioni ka qenë gjithmonë prej anës së Kosovës i madh. Ja u rikujtoj vetëm për vëllezër Bytyçi, për shkak që kanë qenë shtetas amerikan, është angazhu çdo president amerikan personalisht, është angazhu Kongresi amerikan, është angazhu avokata të shumt amerikan të cilët kanë punu pro bono, dhe deri më sot edhe me tutje, fati i vrasjeve të tyre nuk është gjetur nga Vučići. Me që është drejtu në nivellet më të larta të hierarkisë amerikane. Më të larta, dhe kjo e të regon se sa e vështir është një qështje e tilë. Kur ne e kemi thënë këto për një kohë të gjatë, ka pas elita politika që sot janë në pushtet, kur kanë qenë në opozit, kanë bërë akuza nga matë ndryshmet, kënë se është në dorën e liderve shqiptarë, në dorën e liderve kosovarë për të ndryshuar fatin e tyre. Po, unë e mendoj që në të kaluar në drën ka pas një ndryshmëri shumë matë madhe nda i kësaj teme. Nuk është një temë me të cilën të komunikon gjithë dit me opinionin publik. është një temë ku ti duesh të komunikosh drejt për drejt në sy me të prekurit, me që është temë tepër e ndjeshme. Dhe ndonë se është e ndjeshme, kryeministri aktual në të kaluarën ka luajtur me ndjenjat e familjeve të pagjeturve, dhe edhe në të kaluarën, po edhe kur u bë kryeministër, ka premtu që kjo do tjetë prioritet. Mos harrojmë që kryeministri dhe presidentja e kanë kushzu dikur dialogun edhe me këthimin e të pagjeturve. Thoshe, nuk do të atakojmë Vučićin pa këthimin e të pagjeturve. Dhe kjo, se retorik, mund të këtë sjellë vota nga qytetarët. Por fol një sot me kushëririn tim, në fshatin tim, të cilit i mungojnë 4 djemë të ti. Fol një sot me babën e Nazimit, me babën e Shkelzenit, që kanë pasu në klasë, në fshatin tim e të cilët janë pashtu të pagjetur. Pra, me ndjenja të këtyre njerëzve, është lujt dhe prap poluhet duke ju dhënë shpresë, duke ju dhënë shpresë me deklarata të pamatura, me deklarata dhe retorikë populiste me të cilat dikur kanë fitu vota, me të cilat dëshirojnë të mesin pushtet. Unë mendoj që është një çështje shumë e ndjeshme, duhet të komunikohet me njerëzit, duhet të tregohet për një mend se sa e vështirë është që të gjetet fati i tyre, dhe vetëm kështu mund të ecim përpara. Krahasimi me rastin e vëllezërve Bytyçi, mbase e zbërthejmë kështu atë vështërsinë e tërë këtij procesi. Zega, a është arritur mbase përfundimisht që kjo çështje të zgjidhet, sa konsiderojnë se mund të arrihet me 2 maj mbase të marrë kohje, pasi do duhet kohë për të zgjidhur e tëra? Bajram Çerkini, kryetari i shoqatës Zëri i Prindërve, pati një